të gjithë do të luftojnë për Tiranën, por çfarë skenarësh mund prodhoi Tirana në 2025-ën për majorancën? Le të shohim të gjithë skenarët me radhë. Skenari më negativ për majorancën në 2025-ën në Tiranë, duke marrë gjithmonë parasysh që historikisht majoranca Partia Socialista ka fituar gjysmën e mandateve që prodhon Kryqar, do të ishte një mandat më pak se gjysma, nga 18 që ka fituar në 2017 dhe në 2021-in shkonte në nivelin e 17 mandateve në Tiranë. Majoranca mund të prodhoi edhe një skenar tjetër në Tiranë, një skenar të njëjtë e kemi quajtur ne, të ruaj po gjysmën e mandateve që prodhon Qarku, që do të thotë rezultatin e 2021-it me 18 mandate. Nëse do të flisnim për një skenar pozitiv, që do të ishte një sfidë e madhe për majorancën, do të ishte që ajo të rritet me një mandat, nga 18 të shkojë në 19 mandate për Qarkun e Tiranës. Po nëse Tirana do të rritet në mandate, nga 36 që prodhon tani, të prodhoj në 2025-ën 38 mandate, cili do të ishin skenarët për majorancën në Qarkun kryesor të vendit. Pak a shumë vlen e njëjta logjikë. Do t'i duhet për të ruajtur historikun e saj elektoral të marrë gjysmën e mandateve që prodhon Qarku, që do thot gjysmën e 38-ës. Nëse do të marri 19 mandate, ky do të jetë një skenar i njëjt me traditën historike të majorancës në kryeqytet. Një skenar negativ do të ishte një më pak, 18 mandate. Ndërsa një skenar pozitiv, çka duket edhe më i vështiri, do të ishte që majoranca në Tiranë të nxjerrë 20 deputet. Edhe skenarët që pam për Tiranën janë llogaritur gjithmonë me ato çfarë dim për momentin, gjithmonë nëse votojnë ata që janë brenda territorit të Shqipërisë. Vota e diasporës edhe këtu shtuar edhe faktorit nëse do të rritet në mandate Tirana për shkak të rritjes së numrit të popullsisë, janë dy faktorë që i bëjnë skenarët për Tiranën tani krejtësisht të ndryshueshëm nesër.